Kjo është gjendja rrugës pranë varrezave në Shkodër. Prej shumë vitesh ky segment që lidh fshatin Golem me pjesën tjetër të qytetit me gjatësi rreth 200 metër, vijon të jetë i amortizuar. Banorët të cilët kalojnë në këtë rrugë thonë se e kanë shumë të vështirë, kryesisht në ditët me shi, pasi ky segment bëhet i pakalueshëm. Problemi është tash peshë fella vetës jashtë. Ujt, kur shterët ujt plunat, gjanat, shumë problem, shumë kesë. Po fëmijët sa të kalojnë, do të rëna me kalue, me i marë për dore, me si dhe për mas vorët, kur bjen shi, se s'kan ka kalojnë cetët. Jo, fërët bukur, se kjo është kërënëria, si më thonë, për me respektu të dekrit, në tanë botën, e ja këtu, kjo do të pekenë, se këta janë të fundit, veç që atë i respektojmë, no, se këta së ka në shërbi kur e ka gjallë, po tash do të gjallë për këta, se jetu karavanit tonë. Për shkak të një situatet të tjo, banorë të regonë se shpesh herë janë të detyruar të mos i dërgojnë fëmijët në shkollë. Me gjithë është trajtuar disa herë si problematik, mungesa infrastrukturës në këtë rrugë, ende deri tani nuk është marrë asnjë mas për të ardhur në ndihmë banorëve.